Devim te Bideni. Një president i pazëshëm. Një president që ka mbajtur linjat presidenciale, duket sikur Amerika është në pilot automatik në disa gjëra. Pra, çfarë do thuash me pilot automatik? Me pilot automatik nuk është i aftë Bideni ta drejtojë. Absolutisht që ai është i aftë, por edhe në qoftë se ai do të ketë disa paaftësi të caktuara, ai shtet funksionon. Sepse Bideni ka një sistem, ka një kupol, i tillë është ndërtuar sistemi pra që edhe e mbulojnë edhe Amerika, që ne kuptojmë, duhet të thënë, funksionon dhe me një president të dobët. Funksionon dhe me një president që nuk e duan shumë amerikan, por funksionon. Nuk ju cënohet jetë as në rrog, as në drita, as në ujë, as në taksa, as pra, jetë amerikanëve vazhdon. Dhe ata mendojnë që përse na urit çmimi gazit, përse nuk po na bëjnë 3 ditë pushim, po na lënë me 2 ditë pushim. Pra vazhdon jeta dhe ëndra e tyre pavarësisht presidentit dobët apo nuk është e tillë, është i tillë ai shtet që është aty ku është. Sistemi i ndërtuar. Që të vim, do të thënë, e bëra këtë për të treguar që Amerika nuk është në momentin më të mirë të vetë për prodhimin e figurave politike. Elita amerikane është në krizë. Dhe kjo është asere as e panjohur. Që me ardhin e Trumpit u duk që u bjerën të gjithë liderët, të gjithë elitat për të vendosur atë domenin e tyre, si që thash, ik një Bush, hajde një Bush, hajde një Clinton, ik një Clinton, u bë një amullin nga të majtët. Të djathët doli Trumpi dhe ja ku jemi që janë përsëri përballë njëri tjetrit. Nëse Amerika do zgjedhë përsëri Trumpin, do të zgjedhë një njeri që ne nuk e dimë politikat e tij se ku do të na çojë. Nëse do të zgjedhë Bidenin, edhe 4 vjet të tjerë do të jemi në pilot automatik, do të kuptojmë që s'do kemi shumë zhurmë edhe të papritura, do të jemi në stagnacion edhe do shohim se çfarë do prodhojnë 4 vitet e ardhshme. Pra, o do shkojmë me një aventurë që nuk e dim ku do na çojë, ose do të jemi shumë të sigurt. Kaq që është, do të thënë, nuk do të kemi.